I njohuri emër në guci, plave rrëthin të malësit së madhe, veterani i arsimit Bali Bajram Selimaj, ka ndruar jetë në New York të shteteve të bashkuara të Amerikës. Bali u ka punuar arsimtari i shkollës Shqipe në guci e rrëthin dhe veqohej edhe për kontributin në hapjen e shkollave në këto anë, konkretisht në guci e plavë.